Trupa gjykuese e përbërë nga unë Olsi Komici, kryesues, Lulzim Hamitaj, antar, Suela Zhegu, relatore, vendosi. Konfirmimin në detyrë të subjektit të rrëzimit votit Petrit Sana, në funksion prokuror drejtues i prokurorisë pranë gjykatës rrethit gjyqësor Kruj. Vendimi i arsyetuar me shkrim u njoftohet subjektit të rivlerësimit, komisionerit publik dhe vëzhguesit ndërkombëtar brenda 30 ditëve pas përfundimit të kësaj seance dëgjimore dhe publikohet në faqen zyrtare të internetit të komisionit në përputhje me pikën 7 të nenit 55 të ligjit 84/2016. Ky vendim mund të ankimohet pranë kolegjit të apelimit nga subjekti i rivlerësimit dhe ose komisioneri publik 15 ditë nga data e njoftimit të vendimit të komisionit. Ankimi depozitohet pranë komisionit të pavarur të kualifikimit. Seanca mbyllet këtu pas shpalljes së vendimit sot në datë 19/2019. Faleminderit. Thank you.